Do më falenderosh i ditë, se ka ditë rezultate edhe ata vetë kanë. Jo, po tha për puna, mos është ajo që mendoj unë. Ata e kanë ditur shumë mirë. Je. Thjesht Kristi e ka prishur. Ndoshta se kanë ditur. E kanë ditur që ç'ke me të. Kristi thi... Se kanë ditur, o, se kanë ditur që keme, ç'ke me të, thot. Nuk është 2 plus 2, 4. Po përderisa s'po flisnin e kanë ditur. Po, dhe, po, dhe se kanë ditur. Mirë, Stenaldo ke shumë të drejtë. Po, pa tjetër që, unë s'kam të drejtë, po po them një, po, po jap një supozim. Okej, dakord. Supozimet E nuk janë vërtetë është. absolute. Po. Edhe pse ti pretendon kështu që je matematiciene, prapë ca gjëra si kupton mirë. Ai po sikur sot thjesht nuk ka kryer mision me vetë deri në fund. Me më, Në rilidh. Dy diploma i kam. Do t'i shohësh. a ke më shumë? Se unë dhe Stelina nuk është se kam një besim. S'kam pleqeturë unë, zemra. Në shteti kam bo. Nuk kam besim. Nuk e, nuk kam. Nuk e të çfarë. Sepse seriozisht nuk kam besim që mund të bëhem pak çift. Që mund të Të bëhem pak çift. Ajo, Do bëhet se kjo, e pra, po unë do them nuk kam besim. Prandaj thash, do bëhet, do bëhet. Do bëhet. Ua, po patjetër. Po kush pa e mbaj lejon Kristit? Kristi Është pak kafe. Kafe në re? Jo, më ma ke qa, më pëlqen shumë. Do do një pak kafe? E ka fiksim? Ta provoj, për fiksim. A nuk e do më? Zylorea sot? Kështu, raket. S'kam thënë njeri, o. E thash Lore me mëngjes. Ktheva. Thash Lore, iku. Erdha drejtu te dera, doli, thash, je mirë?